Si mund të bëheni një furnitor me përqindje mbi shitjet? Pasi regjistroheni tek linku, një nga koordinatorët tanë do t'ju kontaktojë në telefon ose në WhatsApp për të diskutuar më tej mbi abonimin tuaj, si dhe mbi përqindjen që ofroni mbi shitjet nga reklamat që do të vinë nëpërmjet panairit online. Më tej bëhet verifikimi i përqindjes në krahasim me çmimet e tregut. Nëse përqindja e ofruar është reale dhe brenda normave të tregut, procesi vazhdon normalisht. Në rast se përqindja juaj është e pranueshme, ju duhet të dërgoni materialet për ndërtimin e profilit, të cilat janë logoja, fotot dhe videot, lista e produkteve dhe shërbimeve, si dhe një përshkrim i shkurtër i biznesit tuaj. Me këto materiale, koordinatori plotëson profilin tuaj brenda 72 orëve dhe më pas është gati që klienti të shohë produktet dhe shërbimet që ju ofroni. Nga ana juaj nuk kërkohet pagesë apo kontratë, por vetëm të sillni këto materiale bazë. Pasi profili është aktiv dhe fillon promovimin online nga platforma, ju mund të merrni porosi që në javën e parë. Gjithë ky proces është i thjeshtë dhe pa kosto teknike dhe i menaxhuar 100% nga koordinatori. Regjistro dhe ti biznesin tënd si furnitor tani. Komento "furnitor" dhe ne do të kontaktojmë në inbox për më tepër detaje, ose apliko direkt te linku poshtë videos. Bëni biznesin tuaj furnitor tek panairi online dhe nisni menjëherë nga shitjet dhe fitimet me zero investim.